prej kohësh kur e fjalë në media të Rosë ka qenë ndarja e Princ Lekës me Elia Zaharin dhe romanca e re e princit me fotografen e tij Blerta Celibashi. Procesi i divorcit mes shiftit ka nisur. Nga ana tjetër, as princi as fotografja nuk kanë reaguar dhe nuk i kanë mohuar zërat për romancën e tyre. Princ Leka dhe fotografja Blerta Celibashi janë arratisur nga Shqipëria pas lajmit të bujshëm të lidhjes së tyre. Sipas burimeve të informacionit, ata janë parë së bashku në aeroportin e Romës. Duke se lidhja është shumë përfolur ditët e fundit në media, tashmë është konfirmuar. Princ Leka dhe fotografja Blerta Celibashi janë çifti më i ri showbizit. Kujtojmë që në natën e ndërrimit të viteve, Princ Leka dhe dashura e tij u kapën mat aeroportin e Budapestit. I vetmi reagimi Princ Lekës ishte postimi disa fotove nga Budapesti. Ndërkohë, partnera e princit, duke se ka qenë fan se dashurisë të tij me Elian, për më shumë se 4 vitesh, ajo shihet teksa e bën rregullisht like fotove të Elia Zaharis të mos e kartolinës familjare. Ndryshe nga vitet e kaluara, që Princ Leka dhe Elia Zaharia postonin kartolinën e fesave të fundvitit, të tre së bashku me vajzën e tyre Geraldina, këtë vit i postuan të ndara. Elia ka postuar kartolinën e saj të fesave të fundvitit, por duket vetëm me vajzën dhe familjen e saj. Ndërsa Princ Leka ka bërë urimin e festave me një foto së bashku me vajzën e tij. Deri tani, asnjëri nuk ka bërë një reagim publik për këtë. Për informacione të minutës së fundit, bëni subscribe kanalit Zona VIP.